expressing a thought. Sooner you link it as an SMS. McCown replied to Zunta. Grassuit, как человек, какой резет и делает. Да. Ну, кто ты надоешься, ты кушку уранить? Да, я Me shpresën e sotme, synoj arritjet e së nesërmes. Në kohën me plot të re të zymta, ngre syt, ka qielli e kërkoj rrezet e diellit. Nuk dua të mendoj se dikush urren gjithë çfarë unë bëj. Por unë jam këmbgulës që ëndrën time ta jetësoj. Me devotshmëri e energji të shpenzuar, ëndrat e gjithë kombit tim po i bëj të realizuara. Për vitet të tëra në çdo kombëtare të botës kontribuan. Andaj sot, historia për kombëtaren e Kosovës, në faqet e saj me shkronja të arta, ka filluar të shkruaj. Në natën e zjarreve, në 5 mars, stadiumi Nadem Jashari në Mitrovicë, le ta ndezim flak. Historia shkruhet vetëm një herë.